Allah hile o vesh lodhin mos nai. Sa qe të zë. Çka duhet të thash? Dhe çka pëlqej për lodhin? Çna çet seriolin. Çka i të bëj Sofia Laile? Skam të bë? Po. Skam të bë o vallahi çica po tëm. Me shkute mjeku në ultrazo zamën e plasma çet. Amor, jam ti bë punta soi lefter ke tatina. A kena mashtuar në postë u shpjat të drejt. Vallahi lefter ke as po të bë kurgjë. Nonës ka kallzuar vaçi spërzina në punë tua. Nonës të kanë çarruar si të kanë çarruar. Nonës në banjat si fjalën. A se këm dit, am përke martu vetë me mëse, ty përmë këmdo, vetë martu tri. Headline. A se këm dit për përdole. A ko shumë e në paloshën fit, ka morë. Martu e përdole, a ko? Qu në maj pak, qu hajnë bre. Qu fshia, qu hajnë. Se si firë pjot kona, qitë më dhe diska, qitë më dhe diska. Qa qes, edhe një pjot kona. Pasha zote për më dhimër se të shkoj i e të atu ljo e të pastru me sa hona dhe përdua. Kishe e bore e rejen, brethash do më do të si la njerë. E sa me bo reja, no se më ta të prej. O valoj reja të mija. E macina e në atë. Për që të tri pjota, për tri pjota kërë dhe të macina. Macina e me në kongoj me thonë më se më nështë tri pjota, o nga, fër! Non, unë që... Vemi pa punqet se morsë në kompon që ramika. Që bërja pa punqet? Vemi! Vemi kom të momi keramika, bere! Qëja pa punqet edhe thuj faliminere, se non e ki. Qëre pa punqet dhe tolla dhe faliminere. Qëkur, qëkur, s'ki nevoj faliminere, qëj përsh, haj! Qëre non, qësha kja, qëre t'kallëzën. Që tu e shërën, drak macinën. Ere, më smaldo kryse që ako lasë më asë. O, zjo, që të pulshe i ka? Edhe që ati ashtë i burin? Edhe që të ja prik. Era që ta rosin fakturën e rrimes, ra? Raha! Tani, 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 Pej tute që për kështë du të mire e kështë. Shoj bre, shoj djerë, që që kërëzone me livdo të i grëmë. Du të i mu, ma ke po e gjullat. Oj Sofi, a di me Sofi sa pjoten e za të njërën i këna pos kretën nga drejqit i ka thuj. Kështë e piloj dhe e gjunjë shpër për logit. Pa punë që s'ka mogë për vetë, si do nga mirë pej kur pas konona që bonin deshje me kërë, pej spitoli së të më kanë mirë. U vëllohi djoll jam që A ti po, unë për tutë në ty, se që dojnë gjemjet është në kopë nones, po hoku i nones e në zemë valohi, o valohi në zemë në velipuj, velipuj në zemë. Velipuj së më zemë, së shkaj kur, po së ndurës. Në zemë, zëtë në qërë qërë të, zëtë i qënë në velipuj të zemë. Nuk e dishti ku më qënë, trosë aty bëni qërë. Far djali e ti nuk shkën me morë grunë tonë, mi kopë e në milo, për edhe nonë tonë. Bol, e kam su, ta e kam su, ja, bogës, ja, ty, ja, kënaj të thonë trës e lafer, Sofi, trës, o, vesh të i tërë që dure, veç me papu që ma, Sofi, ja, laga, laga, ta shurma, Ja. Shefi, kënaj e të i thonë tërës! Kënaj e të i thonë tërës, pashtje! Shefi, dhëtë me qute i neurologëve, që ke ljujtë, që ke ljujtë, që ti, ja, që ti, që ti. Ta, tja hopë, tja hopë, kënaj e të i thonë tërës. Kënaj e të i thonë tërës, pe. O, një shpira bëdonë, bre. A shka i njojë, jone? A shka të një mëj? Tërëthe shë me martu këtë bëdonë, ë Të pëtëm! Ullë që të pëtëm! O ta hum të dri! Pashtë! O pasha shpjetë! Mo! Mo se pëm djezë! O mo se pëm djezë! Shafi! Ma! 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 O mo se pëm djezë! O mo! O mo! O mo! O mo! O mo! O mo! Shuni! Shuni se lojmet! Shuni se lojmet! Zëti e bravo! Kam i papuqet! O loj pe! Prish nuk e lo! O loj pe! Kam i prish! Ramazoni pe! Jo me se gati erë! O loj pe! Prish nuk e lo! Se le t'in gjëna me shpirti tam kër! Gjela ka qëtë në qështë? Ma mërdjali jem se non e ki... Qus a lipi më në lakëm se pe aprisht nuk e lakë? Nën mujt dit ka mojt në bërgë! O qështë të ke rinjë shamutin? O qështë të ke rinjë shamutin për... Për hangësha qërësia... Se më kini po për në vetë? Që? Vete nonën tone! E nona jam ati akakujt! Koko salje... A i fshin jone? Salje që e kira me për Shkumbërg. Unë ha? Pa. Për Shkumbë une? Me t'ja kojt nonën me të myt, evlat, evlat, qatë vynë më la harami. Shafjat një mëjnë e se me fshin, bre. Jemë për salje t'kiqen. Në pleçnimet një mëjnë. Jemë për s'kiqen. Ja, po mduke që t'... Alo, zamër? Ku je? Që ma gërdet me zamër me krejtë. Qysht kam? Ma gërdet jetrit zamër. Kur që shpirt? Po, shpirt. Po, shpirt jam, nona i do nëmë. Qysht jo? Shpirt. Nona i kalohen gjithë. Oj lefter! Oj lefter! Oj lefter, sa hum të drejt që në urën këki? Oj lefter! Oj lefter! Lefter!
Po e zë amëri, kalonu në allo e krejt, po. Edhe gurin macinës t'ja ka shpi. Gurin, po. A të dof kry. Edhe shabonin ja ka qi, qa se qysh gëthon t'i brinjant. Dore, Lefterko, a je martue për të burë a shpitone zrotit vroft. Lefterk! Për pasyria e nonës është qika që thënjë. Uaj, Lefterk! Që nonën e kica si, Lefterk! Po, për rridhen janë i ova, milion. Po, e zemë sot ki qefri. Se e qove. Jo, zemë rem të edhe që sa prishu, nëse baba nona i krim punë vetë, ta munën. Po, pasha. Po, në dalë hodi, ko, adë, o, ha, me spak në shuj. Apo dolem sot e me printua? A nëse të mitë nuk i morë. Po, po, se ogës për janira, gëzë e nona fëtë dë në Ani, drilioni ma zis po vjeni atë qojnë a iftarën është pëjtë sa problem. Qënja. Po në una komën e lënë kështu kanë spejtëa këta ojnë ta shojnë ma shumë. Oj non, ja ka njësë në una ura kote. Mës hajtë zemrën janë jove, ca. Oj, Lefterk. Hajtë zemrë tëngë. O, shpirë të kam këto. Hej, une po dalë për iftarë. Për dalë. Notën e mire bëfsh. Pik ditë për thëm notën e mire se jetë tuk atë rau krejtë, mos vë di që po bënë. Raus! Og. Qajni të bo. Lojnë unë shtu e në, tha, edhe ato toblat e qojtë, adin? Tha, thuj, nona t'i fërkëm për fundri ma si fare letër gretë, sa që janë se ju ka kopa ta... Hajt, tëngën, hajt! Ta o zemën, tëngën. E, pjela keqe. Kokos... A përshë që shërë kjo kukës? Kokos, a leve s'kështë të menue, thash kuj na hingjona me këtë pjelë të lisht. Lije që ke maj vëgli për maj keqin, maj flutin, edhe i paneshëm. O, padoni, një desë, e burri. E me ju kallë duke grovet kesh i veqiem të i lo, and nuk e lo, e me bo hurë këtë pjesë. Këtë del grove, thuj, unë kam me shkun ma hon burra mi ju kallë duke. Ne ta dim, shka kem shpi, qëfarë lo bina ka i. Oj, gro! Oj, burra! Në ullë qëmë së plek, qëmë së plek! Qëta që kallë dhejnë e juve? Qëre... Vej, gro! Vet pilo janë, kushti bën për milion, rjetë në hamëm! Vet jenë të ilo, këshire! Qëre, papa, vet shpintan për du me bohur! E le të dit jo lem edhe e Lefterka, që vet? Që vet? Vet pasha zëtin që sojnë a hira mazan vet! A si ka prekush, unën që të vjetë! Hajde jo lem! Atë bona hër? Atë bona, hajde shtash! Are you born a hood? Are you born a?